Urtësia e krijimit të njerëzve dhe gjintëve. Në emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirëplotit. Falënderimi i takon Zotit të gjithë botrave. Salavatet dhe selamet i takojnë të dërguarit të tij, familjes, shokve dhe gjithë atyre që pasojnë për të mirë deri në ditën e gjykimit dhe më pas. Allahu i madhëruar ka thënë: Gjindet e njerëzit i kam krijuar vetëm që të më adhurojnë. Unë nuk kërkoj për tyre furnizim e as nuk dëshiroj që të më ushqejnë. Furnizimin e jep vetëm Allahu i fuqishmi, fuqiploti. Gjithashtu, na lajmëron Allahu i madhëruar se nuk e ka krijuar gjinët e njerëzit shkeleshko dhe pa ndonjë qëllim. Thot Allahu i madhëruar: I lartësuar është Allahu, sundimtari i vërtet. Ska Zot tjetër përpos ti, Zotit të arshit, kozmosit madhështor. A jeni duke menduar se Allahu ju krijoi për të dyfruar e luetur? Ju krijoi kotë së koti apo pa ndonjë qëllim? Apo mendoni si një ditë nuk do të ktheheni aty? Jo, por duhet të dini që ne krijuar ta adhuroni dhe ta njësoni vetëm atë. Mos të shoqëroni ati asgjë, ti nënshtroni ligjeve të ti. Dhe një herit, Allahu ju ka lajmëruar në librin e ti, se do të ktheheni tek ai, dhe se ai do të llogariz veprat e juaja, e mbas tyre do të shpërblej ose do t'ju dënoj. Allahu nuk ju krijoi që ta forcoj pushtetin e ti, sepse ai është i pasur nga çdo gjë. Nuk ka nevojë për askë, pushteti i tij është i paluhatshëm. E adhuruat ju Allahun apo jo? Allahu ju krijoi që ta njësoni dhe mos t'i bëni ortak në adhurim. Më për këtë arsye, ai dërgoi pejgamber, zbriti librat, u thyen shpatat në xhihad, dhe të gjitha këto vetëm për hir të Allahut. Allahu i madhëruar thot: Ai, Allahu, e shpije natën, e zgjat njërën dhe shkurton tjetrën, dhe e ka nënshtruar diellin dhe hënën, se cili lëviz deri në kohën e caktuar. Allahu, Zoti juaj, pushteti është i ti, e ata që i adhuron ju pos ti, nuk pasedojnë as sa lëkura për thamës e hurmës. Nëse ju i tharrisni ata, tjerën tuaj ata nuk e dëgjojnë, e edhe sikur ta dëgjonin, nuk du të përgjigjeshin. Edhe në ditën e kiametit, ata do ta mohojnë atë që ja përshkruan për shok Allahut. Dhe askush nuk do të informoj ty o Muhammed, ashtu si ai i gjithdijshmi. Kuptimi i përgjithshëm i ajetit, pjesa e ajetit e ata që i adhuron ju pos ti, nuk posedojnë as sa lëkura e përthamës e hurmës. Do më thanë, kush adhuron një të vdekur, prem për të kurban, betohet për të, lutët e gvarri ti, leta din se ai nuk posedon as gjë, as sa përthamë e hurmës. Andaj, si mund ta adhurosh dikë që nuk mund të ndihmoj, nuk mund të shëroj nga as gjë e tjerë? Atëherë, ti me mendje të shëndosh, shkon tek varri i ti, pran kurban, i lutesh ati, këtë e bëjnë vetëm mendeletit dhe të devijuarit nga natyrshmëria e pastër islame. Pjesa tjetër e jetit. Nëse ju i thërrisni ata, thirrjen tuaj ata nuk e dëgjojnë. Ata që i bëjnë ortak Allahut në adhurim, nisen drejt varreve të ndryshme, duke shpresuar se ata i dëgjojnë lutjet dhe kërkesat e tyre, andaj u drejtohen me lutje të ndryshme, por ata lëre se nuk ju përgjigjen lutjes e tyre, por edhe fare nuk i dëgjojnë. Si mund të ndihmoj filani i cili tashmë ka vdekur, i cili nuk e din gjendjen tënde, as që e dëgjon lutjen tënde, i cili nuk ka mundësi të bëjë ndonjë dobi e as të largoj nga ndonjë dëm?
kuptim tjetër i ajetit është edhe sikur ta dëgjonin lutjen e tyre, nuk do t'ju përgjigjeshin. Edhe po ta dëgjonin, shembull i cili u bën me dije që jeni në devijim të qartë, ata nuk do të mund t'ju ndihmonin dhe nuk do të mund t'ju kthenin përgjigjen. Le ta dinë ata që i bëjnë ortakri Allahut se ata kanë vdekur dhe nuk do t'ju bëjnë dobi as nuk do t'ju largojnë problemet kurr. Edhe po të qëndronin para varreve të tyre me orë apo me ditë të tëra. Dhe në fund të ajetit thuhet: "Edhe në ditën e Kiametit ata do ta mohojnë atë që ja përshkruan për shok Allahut." Ju që i adhuroni personat që janë në varre, ditën e gjykimit ata do të kërkojnë shfaqsim para Allahut për adhurimin që u bët atyre. Do të thonë Allahut se ne nuk e legjitimuam adhurimin ndaj askush përveç teje. Ne jemi larg asaj që çfarë ata bën me ne. Ne na adhuruan pa hak. Ne nuk i obliguam e as nuk i bëm thirrje që të na adhuronin. Dhe do të jenë armiq të hapur dhe të dukshëm ndaj njëri tjetrit. Dhe në fund, Allahu i madhëruar përshkruan gjendjen e tyre kështu në Kur'an. Dhe kur të shmangën të pasuesmit nga ata që i pasonin i tharët dhe shohin dënimin, e me distyre këputet çdo lidhje. Kush është të më i humbur se ata të cilët, përveç Allahut, u lutën atyre të cilët nuk mund t'ju përgjigjen deri ditën e Kiametit. E ata janë të pakujdesshëm ndaj lutjes së tyre. E kur të ringjallën njerëzit ata të adhuruarit pas Allahut, do të jenë armiqtë e tyre, adhuruesve, dhe do ta mohojnë adhurimin e tyre. A mos vallë ata ja trëllojnë për shok Zotit atë që nuk mund të krijojë asgjë, kur ata janë të krijuar? As nuk mund t'ju ndihmojnë gjë atyre, as t'i ndihmojnë vetes. Allahu e di më së miri.